Komisioni Ankimimeve dhe Sanksioneve ka marrë në shqyrtim kërkesën e depozituar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, e cila ka si objekt kundërshtimin e vendimit nr. 152 për shqyrtimin e denoncimit të organizatës qendresa qytetare ndaj drejtorit të shkollës nëndvjeçare Armaf dhe kandidatit për kryetar bashkie Emiriana Sako, propozuar nga subjekti zgjedhor Partia Socialiste për shkelje administrative në kuadër të fushatës zgjedhore për zgjedhjet e pjeshme të datës 6 mars. Në përfundim të shqyrtimit, KAS vendosi rrëzimin e kërkesës ankimore të bërë nga kryebashkiake dhe lënje në fuqi të vendimit nr. 152 të Komisionit Qytetror të Zgjedhjeve. Gjithashtu, pas shqyrtimit paraprak të kërkesës për vendosje të sanksionit administrativ, KAS vendosi që seanca publike të zhvillohet në datën 31 maj në orën 11:00.